Zonja dhe zotrin ju përshëndes, do jemi bashkë në këtë edicion informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Barbare ka qenë dhuna ndaj Jashar dhe Bilbil Majës e ushtruar nga 10 persona të fisit Traja. Mes dhunuesve shuhen vëllezrit e deputetit Traja, të cilët janë identifikuar me armë dhe janë ende të lirë. Duke ushtruar dhunë është edhe Recep Traja, djali i deputetit socialist, për fshirjen e të cilit policia se ka raportuar. Dhuna barbare ndaj dy burave të fisit Maja, antarët e fisit, deputetit Rahman Raja, zgjodhën ta filmonin. Duke ju publikuar pamjet, synimi ishte i qartë, mesazh ndaj të tjerve. Duke ndjerë veten të paprekshëm, Rajat donin t'ja bënin të qartë të pambrojturve se ç'u ndodh, nëse ankohen sërish se gurorja po u shkatron shtëpitë e tyre. Kryeministri Rama ka nisur vizitën në kryeqytetin serb në stacionin e fundit të turit të tij në 5 kryeqytete në Ballkan të përqendruar në procesin e Berlinit. Në agjendë është parashikuar takim dhe darkë pune me Vučić. Rama zhvilloi sot takime në Bosnjë-Hercegovinë dhe Malë të Zi. Baruti në dorën e majt ka tradhtuar Walter Bamin, vëllain e Durim Bamit, i cili u ndalua për atentatin ku u plagosën dy djemtë e Gentian Bejtës dhe u vra kunati i tij. I dyshuari ka mohuar autorsinë e krimit dhe thotë se kur ndodhi gjarja, ishte në gjumë. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka ngritur edhe njëherë alarmin për ndryshimet klimatike. Shkencëtarët kanë rënë në një mendje se kriza e klimës është futur tani në ujëra të rrezikshme. Një shkencëtar i ka thënë mediave ndërkombëtare se temperaturat e 4 ditëve të fundit ndoshta janë më të lartat në të paktën 100.000 vite. Superliga e futbollit së shpejti mund të jetë me më shumë ekipe. UEFA ka sjellë në FSHF disa variante dhe në shtëpinë e futbollit pritet këtë të shtunë një mbledhje për të diskutuar. Një prej varianteve që mund të miratohet flet për 12 ekipe në kampionat nga 10 që janë për momentin.